falendeqëm Artin Fuga edhe Valentina Milici. Pa humbur kohën e një tjetër kandidat të kantonit ose të qytetit të Lucernit, një djalë i cili kandidon dhe kemi dëshirë ta prezantojmë pak më gjatë për një intervistë, ti shohim pak synimet e tij në politikën e Zvicrës, po themi, dashë e njëjta është ajo. Ftojmë në studio kandidatin Patrik Berisha. Patrik vërtet po dukesh si politik. Falendeq për ftesë. A është komplimenta? Jo, po ta them në atë aspektin, në atë aspektin intelektual, ose veshja jote dukja po duket krejt si Hansi. Okay, domthonë që do vishën Hancat në Zvicër që i kam parë. Gjithmonë. Domthonë po mendoj zviceran, këta intelektual. Aha, okay, për shembull, okay. Edhe kryetari i Lucernit Çepata, edhe kryetari i Migracion Santo dhe këta kryetarë të mëdhenj që kam parë me këtë lloj veshje kanë ardhur në emision. Kështu që kompliment që ka integruar paktën nga kjo pjesë. Nga pjesa tjetër do të flasim tash. Shumë bukur. T'lutem, a ka mundësi mu prezantuar për publikun që nuk njohin? Kush është Patrik Berisha edhe synimet e tij që ka në parlamentin e kantonal të Lucernit? Kantonal apo qytet? Qytet. Edhe ti qytetit, bukur shumë. Parlamenti qytetit. Bravo. Unë jam Patrik Berisha, lindum e rritum në Zvicër, 33 vjetë, edhe i integrum komplet, flasë 2 gjutë, 3 gjutë, edhe unë aplikoj edhe kandidoj për parlamentin e qytetit e Lucernit. Jam unë të nejme, do me thonë ndërmar, safarist, si investuës edhe TEDx speaker. Ma spjegoj pak këta edhe ja? Po, që ajo e TEDx, kom lexuar në internet është një video për ato që se dinë çka është, a mundesh me tregu? Po pra, për ata që se dinë fjala, edhe mund bashkë me ta. TEDx është një ide, do më thonë, këta si janë me startup succession, afaristat ose entrepreneurs në krejt bot, ju apet mundësia me shpërnda ide në tyne, qëfar ndje, qëfar mentalitet ose qëfar filozofie i shprejnë ata. Edhe dalin skenë edhe folin për po, eksperiencën e vetë. Po, është një speech aty edhe flasin qëfar ideje që shëshojnë ata botën e qëfar mënyrë. Edhe mu më ka dhonë qancë për me shpërnda idejat e mija. Atash, a kime vazhdu, ala ma shpesh me dalin skenë me folë si speaker? Ta është takëshyrin, ta është mbaret, që është njerë politika, njerë politika. Pri kur të erdi ideja më vëhy politikës? Me politikë jam marrë që si jam ka një ri, se me më ka interesu kjo, sidomos se politika botërore, po edhe lokale, e ta është që 2 vjetë kam lujt me ide, ta është që gjysë viti, një viti jam marrë bashkë me këtë ide dhe ta është i kam bërë. Do me thonë, kam bërë 100% tash me hinë, du me luftu për me hinë parlament. Po qëka do me bërë në parlament, kur të hysh? Kur të hinë parlament, kështu, neve Zvicra, na dimi të hinë në poplit tërën, na nuk duhet me spjegu ata, na kur kemi arë në Zvicra, neve Zvicra na ka dhonë një mundësia dhe një shansë, se na duhet edhe më këthyjt të Zvicra si shka, se këta na kanë dhonë një shpi të rej, na kanë dhonë siguri, na kanë dhonë shansët e barabarta me qëto njënit tjetër. Na tash e kemi kjo vendi jonë tash. Na nuk mëjmë me thonë se jemi të atjetë. Nuk jemi asimilur, po kemi marrë kulturën e atjetë, kemi marrë këtu, e kemi zhvillu këtu. Lëzë e pak. Ekstra ka bërë. Erdi spontan. Sinqerisht erdi spontan. E lidhe mirë, dhe do më fanë. Nuk jemi asimilu, por jemi integru. E jemi integru, kemi marrë atë mentalitetin e atjetë, po edhe, unë i thamë kështu, se na kemi kryjt e kemi bërë Zvicran, trunin, do më thonë, tash me punë, me ambicione, me krejtë këto, mundësia njëve nga u ka dhonë, për me arritë qka dinë Zvicrani. Por zemër na kemi majtë shqiptarë, edhe kemi me majtë. Kishala majmë, se atër jemi rrimë të undë, edhe rrimë të furtë, edhe që ata na duhe me majtë, që ata unë duhe me pru pak në Zvicër. Qëfar qëllime ki në qytetin e Lucernit, për shemë, të shëtalmen? Që ato në me ndryshu një shka, ose më angazhu? A kemi propozim për qytetin, pra, se ti do të dëpunosh të anëmësin i Zvicëran, pra, të parlament, pra, të qytet? Me kryqësit Zvicrar me zemër si Shqiptar. Me zemër si Shqiptar. Okej, dhe që qka ki projektjet për Zvicrant pra si banor i Lucernit edhe qka ki një projekt të ndin për Shqiptarët në të ardhme ndoshta kene i projekt që me na mëhet lidhur më tepër ose diçka, ka një gjo? Fokusi jem është për shansën gleichheit. Ju vesh për femë në moshkoj, po edhe për këta se dojnë. Ju vesh se për mu është me rancimi pos shansët e barabarta. Po shansët e barabarta nuk dhe me thonë se output dhe me konë edhe e njajtë.
Sa të na levizim ka komunizmi, me pas shancët e njajta dhe rezultatet e njajta. Mm-hmm. Shancët dhe të pas qënonit njajta. Mm-hmm. Po, rezultatet, ato është që të njajnit qështin vetë e qështon vetë. Qaj se atës jep ma shumë forës, qaj do të arrit ma shumë. E na kemi pa shancët në sport, kemi pa shancët në ekonomi, dhe më thonë jemi pa biznesmena, jemi pa doktora, jemi pa profesora, jemi pa... Qka jemi pa? Në politikë hala, se dyqysh jemi katutëm aty për me hi, kemi do politikanë si janë në Zvicër edhe në përkantonë kështu të sukseshëm. Kush është mëjtë sukseshëm i politikanë shqiptarë në Zvicër? A ka mundësime në tërgu? Si një, ja, une për shemëll është në Lucen, kantonë është Ilfete Fanaj. Ilfete Fanaj. Pa. E kështu akoma në nacional s'ka arrit, akoma asnjë. Jo se di, jo, jo. Deri tash ndonjë. Ai është tua me shkuën nacional Patrik? Po tash unë kam fokus e kam në një qytet. Në qytet. E atë është ditë është ka bëhatë në tashme. A i din të gjitha ligjet e Zvicrës si funksionojnë edhe në kanton, edhe në nacional, edhe për... Më rëndësi është sistemin e di, sistemin ato di? Ligjet mësojnë më shpejt, po më rëndësi është sistemin me pas të mërënë që më unë jam lindë rritë këtu, sistemin e di që është funksionën në Zvicra. Ma mjë se që është funksionën Kosova, tash për shama. Bukur. E që ka të përqenjë të partia CVP, se ki vendosë bashkë më kohë atari? Kushtë, po pra, CVP, se kaj për marim dojnë SP mu, tash që anë ndryshimin? SP janë socialistët. Socialistët, e CVP Hashimi koka me ty? Ja, unë janë në mes. CVP. Unë janë në mes. Ti janë në mes. Unë janë në mes, ku janë këta dy radikalë, të duena unë mi përbashkë në tavolinë me diskutim. Radikali është SP-ja me ka? Me SVP. Me SVP. Po, këta janë socialista, këta janë tradicionalista. Ti ke pozicionin neutral, eh? Bash neutral. Ti ke neutral. Shansat e njajta më pas, si ti fol si mua kani S5. Po bra, tash ti folesi S5, kështu po thon shansat me gjendje. Ja, këta tash nuk do më bëj fushat për politikën, apo këta thonë shansat e njëjta, po edhe mendojnë se rezultatet e njëjta. Këto rrogën e njëjtë, drogat e njëjta, punën e njëjtë, s'ka lidhje sa ti më shumë më pak. E që ajo nuk është mentaliteti. E Patrik, ti tash i ke arrit me hyn, do të thonë në kontakt me njerëzit e politikës së Lucernit flasim. Besoj që kanë në anë fushatës me këtë i ke pas connection e njohje kështu gjëra. Një, një, po. Çfarë mendimi kanë për neve ata njerëz? Çfarë mendimi kanë për ty si Patrik edhe për ne shqiptarëve? A na shikojnë si europian apo na shikojnë si Ballkanas apo na shikojnë si njerëz të hupur apo si njerëz integruar, si na shikojnë bla, kam dëshirë të di. A ka paraqitje as ka mua, është se çun paraqitje asnjë më mirë se na s'është, shumë na pa fjala. Edhe në elektant vetë. Edhe, çdo njëri elektant vetë. Jo vetëm xhenioni, po kemi statistika. Pra, si fizikë, si biografi, si paraqitje, fizionomi nuk mundet me na shaka kërkush në botë. Ne shqiptarve. Edhe si inteligjencë nuk jemi dobët, pra. Jemi shumë të jemi besoj të standardit të lartë. Edhe në sukses besoj që jemi shumë mirë, po arrim edhe në sport, edhe në boksje, e shoh Guem Ajvori aty shefati i paj shkoç medaljet rënd. Edhe në muzikë. Edhe në muzikë kemi arritë, pra muzika shqiptarve dëgohet internacional në këtë botën. Në ekonomi. Po, edhe në ekonomi, pra ka biznesmen shqiptar që nifën këtë botën. Çfarë mendimi kanë rënëve? A ka paraqitje dhe pse ka paraqitje përderisa ne simi njerëz të humbur? Paraqitjet ka pas, sidomos në vitet 90 mas luftës kur kanë ardhur prej Kosovë, kur kanë hik, kur kanë janë bërë migrant, aty ka pas paraqitje. Tash paraqitjet janë ka dobësohen, pse se na nuk e kemi pas në një zonë për me kallëzu kush jemi, po na kemi vit me bë me punë. E tash na e kemi bë me punë. E tash ato paraqykimet mos kanë vlerë se ja u kem thyë argumentet. Bravo. Do të thënë shqiptar punojnë më shumë edhe janë më të ambicionuar ndoshta se unë shkoj nga unë, për shembull, kur e kam krijuar në firmën time, unë nuk kam punuar 40 orë, unë kam punuar 80-100 orë në javë, unë s'kam bërë ditë pushimi, ditë lindje ose festa ose vit i ri, nuk i kam festuar ato për 3-4 vjet. Kur jam qenë sportist edhe si nuk i kam njoft. Për mua nuk kokon me rëndësi, me majt më shteti. Unë kam dosh vetë diçka më arrit. Janë vlerat e shqiptarëve nashta, në përgjithësi më punu, më kanë të ambicionum me tash më arrit. Na si popull nuk dimu anku, se nuk e kem pas 2000 vjet jemi kanë në luftë, domethënë me Rom, me Grek, me Kandush, me Osman, me Shki, me Kandush, jemi kanë luftë. E aty na nuk kemi pas krah ose mish kush na kanë ndihmu. Na vetë kemi vit më vonë.
Atë na kemi ul kryte dhe kemi hecë për para, ta shemi me një nivel në krejt botë, atëmi, po më ndaj kjo, Dua Lipa është superstar. Po, Rita Ora është superstar. Po, i kemi shikur se tregu dhe bilet të misionin. Po, super. Pyetja tash, son sa po pyeta kryetarin tuaj të Lucernit, e pikishim në mision edhe pyeta ç'është jemi? Kryetari i Lucernit, do të thotë qytetit, po kryetari juaj edhe imi, okay. Sepse jemi banor të Lucernit. E pyeta për Nën Terezën edhe më tha, di që është nga India, vetëm kaq m'sjell mend, bra, por a ka ne politikë të ndën si shqiptar me tregu më shumë për shqiptarizmin, me na promovu më shumë, me tregu më shumë kush jemi, apo shkon sikur i disa të tjerë që ndjekin politikën çashtu çysh ka çefaj edhe me hyn çefës zviceranit. Ja. Unë pikë parë unë nuk do na më hyn çefës zviceranit se kam arrit vet. Mm-hmm. Domethënë nuk kam nevojë për ndihmë të zviceranit. Domethënë me hi unë ambicioni jam është për me kanë inspirim tjerëve. Mm-hmm. Sidomos në Lucern, po edhe në kanton Lucern mm-hmm. edhe në Zvicër. Për me pas na shon, sikur se thash, na jemi në sport, në kulturë, gjithkund, jemi mm-hmm. në politikë kemi. Po na nuk kemi çka më shef, se na kemi arritë, çash edhe sikur se thaj inteligjencën e kemi. Aty du me kanë si në ambasador i shqiptarëve për ata me bravo. Hec mas meje. E bravo, e kur flet shumë fjalsh, ki edhe vota pasaj. Fol Patrik, fol sa më mirë. Fol sa më mirë, Patrik. Fol mirë Patrik, se pas shatronin në vota. Ja, çem. Me rëndësi është me na dhonë shansat. Po. Kur të na jepet shansa, na e kryjmë vetë punë. Na nuk kemi nevojë për ndihmë. Nëse na ndihmon dikush shumë mirë, po na sikur të thash, na 2000 vjet nuk patën as ndihmë as kursan. Edhe çash 20 vjet na lan vetën. Na kanë ndihmuar, më shliru, po na lan vetën. Kush gjao nuk na ndihmon. Përsëri jemi të izoluar. Jemi të izoluar, kush gjao s'kemi arrit. Domethënë, ep na shansën, çelna e dyrt na hecim vet. Na jemi popull se na nuk dimë me mumuan ku të shtehet ose kështu atë çështë në mona bana. Jo, shansa na vjen, rezultatet i bin vet. Bravo, halla. Po ti, a ke studiu për politikë vëllai? Po ti kërë që politikani mirë, mërë, po ti! Edhe një shka tjetër, ti pare se ke përmend edhe sportin, a shë vërtej që e marrë edhe me arte marciale? Po, të vetë. Me MMA, mixed martial arts, ashtë ajo që... Që do këtë si pa regla, pa regla, po ashtë edhe me gugë... Edhe që ashtu, Patrimu? Edhe që ashtu. Në parlament, pas ka kush mishko që atë parlament? 18 vjetë e kjo shtru. 8 vjetë si profesionist, po me 17 ja kam pas njëse, ta që kam lëmë. Si profesionist, ki pas ndeshe, sa ndeshe? Po, 16 ndeshe profesionist, po. Me në fede një partia, apo një kundërshtarë? Ajo është në socialistë, unë jam në mes. Jem në mes, e që që ke mardonit me ta? Personalisht nuk e njo. Nuk e njo. Po respektoj për punë se për çka ka rritë e tash. Çka ka rritë, a ka punu mirë për shqiptarët në fedja? Për shqiptarët tash... Po mendoj, a është një politikane që i përfaqëson edhe për shqiptarët apo jo? Kjo i përfaqëson minoritetet në përgjithësi. Në përgjithësi, bravo. I përfaqëson mirë. Mirë. E bën punën e vet mirë. Punën se e kryen ajo, jam krenar, më po, thonë se jam krenar. Bravo. Punën se e bën partia e saj, nuk jam krenar. Okej. Okay. Se atë është ndryshe pak. Okej. Okay. Bukur zon. A janë synimet e tua më shkute nacionali, pra dhe herë lutna. Për mua një herë më rëndësi është me hin qytet, në parlament qytetit. Sa vota duhen ty? Nja 2-3.000 vota ndohet. Jo më shumë, 2-3.000, tash e a 2.000, 3.000, 1.000? Bani 4.000 atër. Bani 4.000 me konë fix. Me konë fix. Okej, a i ka, din statistikat, sa shqiptaj ka vetëm qyteti Lucernit? Janë nja 10% janë. 10% sa i gjenë? Të me thonë, prej këtë nëse mujnë me votu, janë nja 4.000 janë. Po, janë 4.000? Po, janë 4.000. E u deshka me tjeton, krejt vota ty për me fitu? Po edhe ka dhe Zvicranë që më përfaqojnë. A, kje dhe Zvicranë, bravo. Kam supportin e të në. Kje support, po, bravo. Se pitin se bonet i parë, nuk mujta me përgjisë, se këta e kanë mendimin, e kanë se na respektojnë, po. Edhe tash e kanë pasë, si shka kemi arritë. E tash një Zvicranë, unë ka thonë se këta sekondos kanë me në mbrojtë Zvicranë. Se këta Zvicranë janë... Këta janë rritën se fafë, më faqë prejhe. Këta janë lindë, nuk kanë posë luft, nuk kanë posë uni, eti, kursan janë rritë me shpi, mi kry. Na shqiptarët kemi ardhë, jemi tund, me ambicion, edhe dim, edhe dojmë. Definitiv. Ta veç me na në shu rrugën, na mujmë me mbrojtë zritë. Zvicrant respekt maksimum, sepse Zvicrant njëriun që punën e respektojmë. Edhe e supportojmë pa hile. Bashë. E?
Bile bile po i falenderoj atë disa suportues themi. Blikse ha i Klebedish, Blik Sonntag i Klebedish. Ja, NZZ Taki. Ja, Alex i Klebedish, Kredi i Klebedish, edhe Tele Mainz i Araut i Klebedish edhe ty që janë na ke suportuar. SRF i Klebedish. Edhe SRF i Klebedish tash i kam intervistë me SRF. Faleminderit shumë. Do të thonë që njerëzit e suksesshëm nuk përtojnë me suportu dhe me ndihmu. Jo. Pra nuk ka xhelozi nga Zvicran, janë të mirë kështu. A xhelozi ka ta në herë, po ata se kanë arrit vetë, ata nuk jo, janë. Jo, nuk je, ishte kënë në aspektin pra po flasim këtë aspekti arritjeve dhe sukseseve. Ka media shqiptare që s'kan shkrujt për mu kur, janë disa portal kazare si qunë në Dirama, që nuk kanë shkruajtur për emisionin, jo për mua, por sa mund të shkruaj kur. Flasim për vetë, për emisionin tim që është i parë në diasporë ka portal kazane që s'kan shkruajtur shqiptare. Amo ka portale zvicrane si Blik, si Spancik Minute, si Krejt Media të Zvicrës kanë shkruajtur për neve. Pra kjo është një diçka e madhe. Çfarë është se na kemi pak si popull e kemi pak si dobësi. Na nuk e përkrahim njëri tjetrin, po e këtë dëshëm e them. Kushin. Po nejse kur shkruajnë 18 për neve, për bëj ditë nuk ndihmë hiç na. Çfarë është më rëndësish se na duhet si popull, na duhet me përkrahin njëri tjetrin. Jo vetëm çash për vota, për fushat, po në general, domethënë ti, nëse keni një partner ose biznesi ose dikush duhet me të kryjë punë, nëse është shqiptar se ta ofron. Qësë përshkojnë të ajë? Kur profitan edhe ajë edhe ti profitan. Herë kur do të këthenë. E që ta na du të me ndru si popull, se kemi mrena ata. Tash këta si janë Zvicë, generata jeme, generata para mje, këta kanë kuptu. Këta janë ka bashkohen tash. Janë ka bashkohen me këto, që shenë këto, genosën që aftën këto, që fërbende bohen bashkë edhe duhet me bohen shoqata, bohen bashkë edhe duhet me arriti shka bashkë. Po gjenatat e përpashme se nuk të kanë thirë të një intervist, ta se Blikit ka konfirmu, ta shka me të thirë. Oke, në Kosovë thej i Klinës, i Gjakobës? Jo, i PS. I PS? Po. A, oke. Bukur? Mirë, kesh? Jo, e mirë, shumë mirë. Jo, shumë mirë. Qenë të tjetë për komeri, qenë të tjetë. Politikani, mi dhej vodat që këtë duket. A të shumë e një herë edhe në Kosovë më angazhuti që është, për shumë janë politik ose si ekonomist që je? Unë në Kosovë e kam një biznes, e kam automatizu, e kam menagjerën aty, kërën kërën punt, do me thonë, po edhe atje. Anë është mirë me investu në Kosovë edhe, a jo jep këshilën kretëve me investu në Kosovë me qëllë biznesë? Po, po, lërështë. O, Patrik Berisha, qëfar mëndimi kjeti për Sali Berishën? Nuk e një personalisht. Së një, po si politikan, më qenë si një të dy Berisha, a e kemë në dimin e mija po ju? Kështu me thonë, kështu, na si popull shqipta nuk kemi të letë mjë dhejsh. Do me thonë, aty du të më konë një lider, a më pëlqenë mua që më pëlqenë unë nësë... Pytja, qka ka rritë në qatë kohë? A ka rritë diçka si pas mëndimin tënë, po ju? A kështë ka qitë në ato Shqiprinë? Berisha. Aje, atë qëta ka rritë. Dhe ka rritë qëta. Në më thonë respekt po thua, po? Respekt për qëta që ka rritë. Për vetëm për qëta po thua. Për qëtë gjopë? Për krejtë. Për qëta ka rritë, krejtë jetë atinë e respekt. Oke, bukur qëmë. Si funksionën fushata këtu në Zvicër, vla? E di, tek ne funksionën, dalim në gjdo ditë në për fushatra qytete, bashkojnë njërës, zimitin, gjegjona, hajgjojnë miliona për fushatë. Te ju... Miliona janë, në Kosovë. Për zodën shumë hajgjojnë, bla. Kua shumë të? Hur, shumë hajgjojnë, në fushatra elektorale, hajgjitën shumë pare. Ja, miliona që kam. Nejse, unë po flasë atje, nuk po them për ty. Këtu në Zvicër, si funksionën? Si e bëni fushatën, ba? Si kërkoni votat? Si kërkoni votat e zvizranti ose të shqiptarë? Si imblev? Shumicën është me rjetët sociale. Tjerat se... Ka dëllaj, ka me plakatë... Po qështë mund është me i binti me rjetët sociale me të votu? Me argumente. Me rjetët sociale? Po. Si, shkruun ti se qka qështë programin tëmë? Po, programin tëmë. Të është edhe webfaqe që ka me dalë. Kje komente pasaj, thoi bravo? Berisha.lu, si për Lucen. Aty kam i për argumentet time, qka janë qfarë cilë, qka me turizm, me infrastruktur, me bildung, qështë o bildung, edukimi, po së më falë se fjallët ka njerë, më shqilohen. Jo, më thëmë një, s'ka përbërë. Qëto janë atë argumentet, atë kush shkojnë vetë faqa, a i vetë atër mundet me vendosë, apo a jo, a më pëlqenë, a së më pëlqenë. E këshu, budget nuk je partia për se cilin kandidat për me shpenzu për fushatën? Po ne jemi qytet, a partia është vogël, na nuk kemi budget që në një për vetë duhet me mbulu atë u shpenzu. Oke, bravo. Qëfar me ndimi ki për turizmin në Lucerën, ta është për shumë që u konë që këj virus i kines, ne gjenë largu kre, qa po kines, gjena me po kines. A është mirë që puhin më pak turistat asho?
pas që e falja ma shumë. Kështu, Lucerni është qytet me turizm. Do me thonë, na me hup turizmin Lucern, na s'kemi ku gjoma. Për shembull, në Bazel e ki këta farma, industrie në farma, në Cëri ki financat, në Gjeneve ki diplomacin, në Berne ki shtetin, se është si i ka politike, në krejt ata krejt se punojnë aty, kanë rrogat aty, i bojnë tatimet e krejt. Në ndonë cenë veç turizmin e kemë. Na me hek turizmin, atë s'kemi ku gjoma. E shqytet bukër. Na jesim atë muzej, na s'dojmë me najtë muzej, se që ke politike qytetit që është që tash... Se Lucerni vetëm prej turizmit jetë mbjetër? Shumicin po, që është industria ma modhja ma. Ka dhe tjera, po që me hik, mu hik që aja, atër s'kemi më kështë qytetit. Shprasë qytetit. Po, shprasë o. A dënë që ashtu, a dënë të shmë vaqë të një në ekstrem normal, se atër. Do banorë po thojnë ma mirë pa turizm. A ma mirë mu shprasë vetë se vesh me pasë kinesë, u kur po dalë në jemë gjithet vesh kinesë, po shasë të ndihë. Pa të vesh në qendri, jetë. Si në Pekin me koni. A e konë Pekin? Jo, se më konë kur, po si me konë, tash. Patreka, po ja u lip dhe vota shqiptarëve, që është ja kishtë një për një vojë për vjetë? Ja mo në atë mënyrë në lezeshme vla, se shqiptarë e dhe në pak delikates më një. Dhe në melmu pak, dhe në melmu pak, ose për ndryshe mja u lip se apin heqë. Melmu s'di, unë e veç më argumente. E se konë, tash edhe më argumente, por janë dy zlej të lip mesh, në qovë se ja lip se apin, në qovë se din mja lip të apin. Ma mirë dhe më thonë, hej, shqiptarë, mos më jep një votën se si au du, se ta apin. Oke, oke. Qa ashtu? Gati? Heq mos më jep një votat. Qa? Nesër më në 4.000 votë. Kjo është, tamam një lidhje vota, shkrim e fitu shumë prej kësaj. Tjetër asisht i me argumentet, lutë në të ashe. Jepe tam një me argumentet dhe seriose. Une jam me djali ri, nga Zvicra, lindu në rritun këto, e kuptaj sistemin, e kuptaj dhe kulturën e shqiptarëve si janë. Premi e keni një, të më thonë drejtësi, une i marra dhe ato temet që nuk janë komfortable, une i marra ato idejat që nuk janë, që gjithë një tutet mi prejka ato tema, une korekcin politikore nuk du me zhvillu, kjo politika korekt nësor, se mendimi e mërë se i prisha e krejt, kulturën edhe edukimin e krejt i prish, pe me e keni parotla, pe me e keni drejten pa filter. Qa, shka më më premtu, se krejt këto tjerat... Këto tjerat i kryjnë ata politikanë tjerë se janë, ata të bojnë ata. Ok, e supozojmë që fitove. Ta që i ka nevoj një shqiptarë për një këshilë, dhe. Ne e për një këshilë. A është të vërtet që du të më nejtë 5 vite për në rrugë mune me marë pashaportin e Zvicrës? Për shemë. Apo s'ka rëndësi? Mundesh me levizë prej Lucernin e Menbryk ose prej në Kriencë ose ku vëdi unë? Më në kantonit? Apo... Qëta që momentalisht që shumë? Qëta që shumë se s'gudzon me Levis? Prej komunës nuk gudzon? Prej komunës, po. Pra, do më thonë nuk gudzon prej komunë me dalë në Membryk ose në Kriencë, në falë, në Kriencë jo, në Membryk për shemë? Jo, se na kemi sistemin se gjitha komunë është vetë vendosja. E, i sekund, tani t'ja të marri shemë ultimin. Unë i kom 5 vite e banor i Lucernit. Po. Burë jam është Zvicran me letra. Burë, të ke. Harpashë. Ta shi, unë në qofë se, përderi sa burin e kom Zvicran, në qofë se kaloj prej Lucernin në Menbryk, që ndodhë më? Ajo është mdo këtë rast ndryshëm, se ta shë atë është pytje juristika, atë nuk e di bashkë që është në bashkë në qatë case. Okay. Dhe më thonë, nëse rrinë ti 5 vjetë, atë jo të normal ki drejt me marë. Po ta shi që kom nejtë 5 vjetë e se kam marë, du me dalë në Menbryk, që ndodhë? Du të më nejtë 5 vjetë tjerë në Menbryk, apo s'ka lidhe ma? Aja është pytje juristika, ta nuk e di bashkë që shoshtë. Nuk e di që shoshtë. Okej, bukur shumë. Po për mua është për shembull me rëndësi si për mi hekës ato, se ti e kanë 5 vjet këtu. E din gjuhën, e din kulturën. Po gjuhën e shkoçi gjeto me. Po gjuhën s'ke më rakti po. Atë nëse kupton ti kulturën atë nuk kanë drejt për metanol. Ja. Ku do të jetosh se ti e pagon atë? A kanë dorë kryetari i Lucernit me dashme ma dhon direkt pa test pa gjok? Ai jo. Jo, se kanë dorë. E ki shok tash. E kam shok, e kam bën lutsh, kam vjen e hagrill për të unë për çetin. Ë? Edhe shefin e migracion samtit. Edhe ata e kom shok. Ambasadori në Kosovë, së është Zvicrana, a i mundet me të dhanë? A i Zvicrana në Kosovë mundet pasapur dhe me? A i mundet me të dhanë. Në onë është drejtit a e këpështë të drejtë. Bani pun të mirë me ta, raportet e mirë me ta. Oke, bukër shumë. Shqiptarët e qytetit Lucernit votone Patrik Berishën. Pa filtra, tha. Pa filtra. Pa rotla. Pa frena. Edhe pa Instagram filtra. Muni më mërëzhu, pa frena. Patrik, jebe një mesaj të ashtë për shikusi dhe për shqipëshoj që janë shumë që në ndjekin për i krejt botës. Një mesaj, okej. Okay. Më rëndësi është se jemi shqiptar, më rëndësi është se i dimi
PK-et jem, ku do të jem, a jem në Amerika, jem në Italia, në Zvicra, ku do të jem, na do të më bashku si popull, edhe me hecë për pare, se për ndryshe na nuk kemi tashme, nuk kemi armadhi. Bukur. Faleminderit shumë që ishe i pranishëm në Fornship Show. Ne të përcjellim duke dëruar suksese dhe fitore në zgjedhjet e ardhshme. Ne kush ka mundësi, ne do të suportojmë me Instagram dhe rrjetet sociale tona. Të përcjellim me duart rrugëtitë fort dhe i bigapshëm fort. Faleminderit shumë.